Po, është në kuadër të kësaj, kemi bërë shpërndarjen e pakove sociale për gjitha familjet me nevojë. Numri i shpërndarjes të parë që ka ndodhur është e kalon numrin 1400. Në këtë numër janë 120 familje rome, 42 familje serbe dhe tjerat janë familje shqiptare. Para pak dite kemi filluar shpërndarjen e pakove të rundit 2 që e quajmë ne, janë rreth 1700 apo 1800 pako ushqimore që kanë më shpërnda, është rrit numri për shkak të situatës në çfarë gjendemi, ka numër të madh të njerëzve që nuk po arrin me bo punë ditore në ndërtimtari, në shërbimet ndryshme të biznesit, kafiteri, dhe detyrimisht kemi u dasht me qenë pjesë edhe atyre familjeve, sepse e dim që tyrat që ata krijojnë janë tyra ditore dhe me ato tyra ditore i mbajnë gjallë familjet e tyre. Nuk po besoj që ka me pas shtëpi apo familje që nuk ka më prek, dukon më me thonë me përgjithësi të plot që në ofër 98% të rasteve janë trajtu në plotni. Listat janë përpilu prej këshillave të fshatrave dhe lagjeve të qytetit. Është një ekip mbi 30 persona që punojnë në këtë drejtim. Gjithashtu është marrë lista e drejtorisë shëndetësisë dhe mirëqenies sociale, familjet sociale që ka nevojë dhe janë harmonizuar listat. E vlen mu përmend që nuk kemi shpërnda dhe nuk kemi dhanë listat subjekteve politike, gjithçka që ka flitet është dezinformat. Normalisht në vende ku nuk ka këshillat formume, qofshin ato fshatra, qofshin lagje qytetit, që kryesisht janë lagje qytetit, se kemi pas një vëndesë formimin e këshillave të fshatra, jemi mundu që përmes subjekteve politike, përmes koordinimit me gjitha subjektet politike që veprojnë në ato pjesë, ta përpilojmë një list të familjeve për me furnizu me gjana ushqimore. Derin të momente, gjendja ka shku mirë dhe unë e falemderoj përzemërsisht partit politikë ka dëshmërinë e tyne për koordinim edhe bashkëpunim me institucionet komunale. Po, kjo ka ndodhë, e thash edhe në fillim, kjo ka ndodhë si pasoj që shumë familje kanë punu në bizneset ndryshme, e thash në ndërtim dali dhe kjo. Kjo kohë dhe këto momente në qëfar e jemi sot me pandemin COVID-19 nuk ju jep mundësi njerëzve që me dalë dhe me punu. Pra në momentin që një krye familjar nuk del me punu, atëhere ajo familje normalisht që ka nevoj për tyra se s'ka ka jaman. Kjo është arsuje apse është rritë numri dhe nuk ka arsuje tjetë. Me të ndrejten, jo mundi me pa edhe komunikatat publike të komunës Gjilonit, mundi me pa edhe komunikatat e kryetarit komunës, edhe timin si në kryetarit dhe gjithë ekipet që punan, nëse mundeni me gjetë një fotografi ose një publikim të pakove sociale në familje që ne i dërgojmë, apo që asistojmë, unë që sot japë dërheqje për kretave pozitave të mija politike. Nuk është kulturë politike e komunës Gjilanit me manipulu me familje që ka nevoj. Ata që janë në grupin e përbash të këshillave të fshatrave edhe të lagjeve të qytetit, që përfat të mirë janë edhe përfatsus të partive politike në atë grup, e din që komunikimi joni vazhdushëm është që tikin sa ma ljarë fotografive apo ekspozimit shpërndarjes pakove në familje me nevoj, sepse nuk i bënë dera s'kujt. Rasti i mbrëmshëm unë shprej keqardje, sepse është rast vërtet i rëndë dhe është rast që nga ka prek gjithë neve qytetarëve të komunës Gjilanit, po më habit fakti se si ka mundësi një subjekt politik serios, ende pa u bo 2-3 minuta nga publikimi i ti, me dalë me deklarata që nuk i bojnë ndërë, definitivisht, asë subjektit politik nuk i bojnë ndërë, asë qytetit Gjilanit nuk i bojnë ndërë asë kujtë. Sepse familja që është përmendë mbrëm, edhe ka pas asistencën e komunës, edhe do të vazhdojnë me e pas. Unë publikisht, e njëftoj opinionin publik, që ekipet tona komunale, me datën 2 prill, kanë qenë asistencë të asaj familje. E thëmë përgjithësit pëllot që kryetari komunës Gjilanit, Zotë Lutfi Haziri, ka bisedu personalisht me familje nevoj, edhe jem kontakt vazhdushe me ta. Jo vetëm kjo familje, për gjithë familje tjera që ka nevoj, për qëfar do asistencë komunale, na jem shërbim tyne. Unë bëj apel publik të fillu prej subjektit tim politik, dhe i të subjektit maj vogull politik,
që të distancohen nga këto raste, sepse nuk është as koha, nuk është as momenti, nuk janë as rrethonat që ne, si përfaqësues legjitim të qytetarëve, të manipulojmë me raste të tilla. Me të drejtën, nuk është korrekte nëse tashu në shpalosi para medjave këtu, ose para opinionit publik kontaktin që na kemi me familje. Nuk është etike e para. E dyta, nuk do të bëj atë punë sot e 700 vjetë. Le të bëjnë ata që e kanë bëhë më bramë, që po vazhdojnë me bëhë dhe sot, edhe nëse mendojnë që e kanë mire dhe jonë rrugë drejtë e të vazhdojnë me bëhë. Po pju garantoj që në fund fundit, e mëra ma krejtë dhe fundit, bora dhe përgjithësia bjenë vetëm bja ta që e kanë bëhë këtë.